13. Këtë krizma prishën qetësinë e kryeqytetit 16 vjet më parë. Prapa shpine, u vra efektivi special i policisë së Kosovës, Triumf Friza. Ai ka qenë frigacak vet. Nuk ka pas guxim se Hiraça me dal ball për ball me Triumfin. E kanë përcjell me vra vazhdimisht. Vrasja e tij ka qenë e planifikuar mbile 2 vjet para se më vra. Largonu prej Kosovës, përndryshe do t'ju likvidojmë krejt. Friksoi Triumfi? Ja, hiç. Vetëm probleme e ka pas me bandën e Enversit Kiraqës. A jeni lodhë duke kërku drejtësi? Te për shumë jemi lodhë. Qështjen time tash mas vdekjes djalit nuk ka që ma zhjë mu kërkush se s'ka sen djalin që ma në gjallë mu kërkush.